shumë nuk e din se çka ndodhur atë ditë, se ne kemi zgjedhur një strategji, nuk e di sa na kuptohet nga jashtë të durimit për mbajtjes. Nuk kam dëgjuar një zonjë apo një grua demokrate apo një vajzë të re që na ndjek që mos thot mos ja ktheni, mos ja ktheni, mos bëni të njëjtën gjë. E kemi bërë këtë diskutim dhe me kryetarin. A duhet jemi ne forca politike e cila sjell forcën e argumentit si forcën më të madhe? Jo forcën si dhunë, jo forcën si brutalitet dhe si banalitet. E kam pasur dhe vetë personalisht dhe e di që secila nga ju që merret me politik e ka këtë pikpyetje. Që do të thotë, nëse duron, mos tregon gjoja dobësisë se të duket i duket tjetrit i butë dhe i dobët, unë mendoj që kjo është sfida më e madhe që kemi. Sfida më e madhe që kemi është që durimi, forca e argumentit dhe logjika të jetë ajo që do të triumfojë si forcë, jo si dobësi. Dhe është më e madhe forca e durimit dhe vetëpërmbajtjes se forca e atij që vetëpërmbahet dhe shkatron, veçse nuk shikon dhe është errësuar në gjithçka, në arsyetim dhe në gjithçka. Unë nuk shikoj dot mjerim më të madh për Sali Berishën. Se sa ai që sot të mbledh 5 njerëz, 10 njerëz, të cilët i respektoj që të gjithë. Ju them me të vërtetë. Me sigurisht ka disa njerëz që e bëjnë po shumë pak me qartësi dhe me arsim, sepse s'kan më të ardhme, dhe sepse të ardhme në vete kanë mbyllur vetë, nuk e ka mbyllur askush tjetër. Ajo që ne do ndërtojmë nga lidhja demokratike e gruas dhe shpresojmë partinë demokratike është merita, mirënjohja ndaj kontributit, vlera ndaj ati që qëndron, vlera dhe njohja e lojalitetit, e besnikris, jo e frikës, jo e servilizmit, jo e keqpërdorjes. Unë e di shumë mirë ne të gjithë dimë. Jetojmë në një epokë digjitale, Facebooku, të gjithë këtu, jam e bindur, jemi armata e madhe e atyre zonjave, demokrateve dhe individve, s'po e ndaj tani nga burrat, që bëjmë një heroizëm gjigant, nuk i japim ushqim të keqes, t'i kthehemi njësoj keq, pavarësisht se dimë ta bëjmë shumë mirë. Nuk i japim. Është mjerim për një njeri i cili në 30 vite pati pushtet, pati gjithë shkat kishte mundësi, dhe në fund të tunelit ti nuk arrin dot të ndahet nga jeta politike, si që do t'i takonte me trashgimin që demokratët u lutën t'ja jepnin, edhe në ditët e këqija. Edhe atëre kur Fatu thot kam heshtur, se unë e di pse ka heshtur. Unë e di pse kanë heshtur njerëzit intelektual dhe njerëzit e Partisë Demokratike që si në çdo familje kanë mbajtur heshtur problematikat e veta dhe kjo s'është as pak mëkat, është vlerë. Se kushdo që na thot pse si keni thënë përpara, është një gjë e cila është krejtësisht absurde. Në asnjë familje nuk thohen gjërat e brendshme sepse problematika ka kudo. Por ata njerëz që kanë heshtur, kanë kontribuar, i kanë ditur mëkatet apo gabimet, le të quajmë kështu, imperfeksionet dhe përsërit kanë mbështetur, do thotë që janë shumë herë më të lartësuar se sa ti vetë, që në momentet e këqija të kësaj Partie Demokratike, godet me gurë, me ca parat sponsorave në për Facebook, dhe me disa njerëz që i keqë përdorë, që unë do t'ju lutesha me shumë vërtetësi, që këdo që është atje jashtë, dhe që mendojnë që është ndryshëm nga ne, nuk është ndryshëm nga ne. Është thjeshtësisht i keqë përdorë, në një moment veçantë, të vështirë të Partisë Demokratike, të cilë unë e di që në pak kohë nga këtani, do të vi një moment në cilin do të jemi shumë krenar që ne e mbajtëm standardin lartë që kjo partit ketë atë që thanë zonjat këtu, tjetë e përjetëshme në të vërteta dhe në vlera për këtë vëndë.